Semit, thotë, kupton? Lëri argumentat, o bando. Po pa thash unë shparë që kështë këtë muhabet ishte të borë, s'është ashtu. E ja ka marrë siguria e do t'i gjasë me për keq. Po valla, po çfarë do të bëj për keq unë tash, o Olc? Si e logjikon ti kot me të thënë valla tash, kur je njeri këtu valla, që e zën për shembull me profesorin apo me Semin. Nuk është mirë më fut, valla, se i bi me u bë me dhënë indicia, kupton? A pra. Nuk është mirë. Kuptoj valla. Po nuk prandaj nuk u futën fund fundit ajo. Po të ishte ashtu ishin futur o baba, edhe ky kishte dalë, edhe ne kishim futur, ne prandaj s'e futën, se nuk donin që të. Dallavera, lejeni dallaveret për shkoni që këtu, Fre Gango, Fre Gucci, dalin të dy se duhen audiencë. Se ata ishin mirë, por se ishin ata dy, ne tjerët ngelshim me nga 100 veta live. Ishin qetësi. Nuk ishin probleme. Se ku ka shumë veta vllai, ka probleme. Ça emri ka vënë ky tjetri, Mizaku. Ku gjen të ajo atë? Ça u bie në mendje? O Semu, u jemi. Isha tu fol me Gangon në telefon. Ça thotë Gango? Mirë. Keq se s'po mundet me na pa. Do na shofi shumë shpejt. Po mëre. Fiks. Po e dije private e dije, o misterioz. Po e dije që nuk shanë. Ere profesor, po prapë si rrafëm do, po ti që ke... Ulot. Po prof, a do e mushësh atë? Ka shumë, o vlla, do t'i rrash vërtet një lojë apo qysh e ke? Po si është duhet, pse është çka kam unë? Si themi fitore s'fitore ne? Me çfarë do ta bëjmë? Ja urdhë. A do na da rrifli, me çfarë ta bëjmë pra? Me ça ça doni më ta bëjmë, hajde. Po rrezikojmë. Hajde me 5 luana. Me 5 luana, profe. Unë një gjuj, profe, ti gjuj nëntë. Me 5 luana. A i ki ti 5 luana mi gjujta? Edhe një s'di ku të ta gjej. A i ki 5 luana mi gjujta? I kam, ose s'i kam. Gjuj. Edhe një s'di ku të ta gjej, profesor. Ta shoh ku ta marr borxh me Hajde, gjuj. Si ti gjuj? Gjuj tani po lozim. Gjuj një luana, thotë hajde lozim se ka Gjuj 5 luana tani po lozim. Ne fitofsh 10 i merr mrapa. Po 5 luana si ti gjuaj? Gjuaj 5 Gjuj luana. tash, gjuja 3 pa bal, 4 pa bal s'një mu. Po, thotë, do të jap 10 mbrapsh. Po pse të gjuaj juve luanët? Pse e ki hup lojën, ne fitofsh i merr 10 mrapa. 5 Jo, jo, pesë tani, po. ta, tani është loja me luan, ato që ishin ishin kot. Tash tash. Pa, na, na kem kem dëshirë lekun para para loje. E shef lekun e hap Fito byrekun. lojën, ti pastaj. Fito një lojën. Gjuja Edhe babale pastaj s'ka të gjuaj. mu një tani e fillojmë lojën. Jo, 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 jo. Tani loja këtu. Kush fiton, fiton 5 luana. E, zoti i madh. Po e hapën, e. Po ne po. Share the live guys, share se na iki bateria. Share, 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 çuna goca, çuna goca, Share se na iki bateria. çuna goca, çuna goca, çuna goca. Mos komentoni më po çfarë bëni këtu. Unë po të dua vetë isha bando mos. Na iki bateria o njerëz. Na futësh borxhe, profesor. Ha? Të na futësh borxhe. Çfarë është borxhe? Si na mësu me borxhe, për zot. Po pse ja bën burri për None e motra për kokë të plakës o po dha. Share the live guys, share, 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 share. Ban, ban, Share live, O tani e shet mirë babale. Ja morëm 5 luana. Edhe krejt Ikën nuk i luana. mos. Ikën luana profesor. Ikën 5 luanat. Le, profesor, le telefonin tjetër se po e ka patimin. E çova I një gjyti milion. vetes. I gjyti vetes, ka shans i gjyti vetes. Dhe me Po kapi. profesor, Ja, ja, ja. hajde ja, dy ja. luana po, s'më intereson fare, tash e di, jo me gjyt më vetes. Hajde gjyt, hajde luanat. Ja, ja, ja. Ka shans vllai. Ka shflish nuk luhet. Ka bë, me rob ti po po më Ka shkruan, shflish po më nuk shkruan luhet, se tani me kisha gjujt një milion për ata. Po, Profe. Jo, Ja, profesor. Si robt. Për zotin, po më mërzit njerëzit, po thotë ky po ky po ta ka me lekët tona, thotë valla. Jo, jo, i kam i kam në Revolutin nga të mijat. Por po na tua dhe keti po. Të me gjeti, vaj. Çka na ka gjetë. E, më, po po Jo shumë, jo shumë lojë. Go, shpëtove, babale, vllai. go. Mu më shpëtovi këtë dogji Ore, vetë. go babale go. Po rri tash se i tha Semit karikohu i gjuhë vetë sa i po rri mirë. Karikoje. Rri urë dhe shoku. Po vë se e buri Po mirë. vlla, se ra më lokali shpëtovi. vajti 800 Dogji veta, vetë. vlla. Pa golla. Ra lokali. Ra lokali, o shok. Je, je, bo dhe ti profesor, e, bëni të gazim. Për zotin e bëni të gazim, ma, shok. Si prof, Por po mos ta futi triga me njerëzit, do shok. Mos ta futi triga me njerëzit me rob shtëpisë, do më nxjerrësh nga vetën e Babale. vite, po po plakë do shohësh ata. Po babale, babale, si karikohen? Ja, kështu me topa, me topa, me topa, me topa të mbysën. Po t'jetë me Ah, bank, ah, e pa me topa do i Si bëj. karikohen, o vlla, se s'di si karikohen. Në bale se unë foli useri mod. Po useri, i ke bërë se Po babale, se s'u Ah, pas ka ah, lekë një bank. minutë më valla. Po po Mirë, prof. hajde do bëjmë, o Nazar, hajde bëjmë një lojë serioze, o neo këta. Ha Me be popull, prof, se s'pas ka Sami lek në bank, i pas ka me marrë. publik. Po I aty pas Nazar ka foli çik lojë se vlla, ti rri aty rri aver ke vend Po gang. fola unë lojë, se unë kisha 3000 pikë, ti isha Po se e foli Hoxha, lojë se hoxha. vlla. Mu më gjujti Po, një lojë. Këto vlla i harxhove 3 k ti të kot, ja futet i bim me prishë lojën. Ku i kap mo 3 Po k? e foli lojë, so shok. Po vlla, Po shok, i jepi gaz. na i prishë lojën valla, se ke gjytë 20 k valla. Unë 10 k kam e Ti gjyt tjetri 20 k këtu. Unë e fitova lojën për vete. Ma si lojë fitove ti me rob shtëpie. 10 k i kap unë profesor, më shumë. Sa? 10 k. 200 kapi ti. 200 i ka punë, hape. Okej. 300 k i kam unë këtë dorë. Sa ke? 300 k. 300 ke ti. Po, s'fitoni dot ju burr. Po mirë, në rregull do ta provojmë vlla. Çuna tre pikë, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Dur sipër, dur sipër. Po si vja. Jo, jo, o çuna. Ti më Dhe po Ti i gjyt dur vetes mas me rob qafe. shtëpie, pikë që dëgjoj vetes nuk quhen, hiqen automatikisht. S'm intereson fare. Qetëso, ore, Po pa- jemi profesor, dëgjoj gjyt vetes, a si lloj pike, fare zero. Guys, first gift is triple, Do i first gift zbresim is në fund. triple. Gifti i parë për tre, o çuna. Çuna, gifti pa për tre, gifti pa për tre, gifti pa për tre, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, Gifti i çuna goca, parë për tre, o çuna. Five Lions punishment. Po Silvia, Po fja me patate më. Do me fitu. Fotu një në lojë, o çuna, gifti i parë për tre, gifti i parë për tre, Bylysh. çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca. Ai ka vera. po viz, Gati, me dison. Me çik profesori. Ai po si lojën ky ne kurva ai lesë burr. Bravo, babale. Ore vlla, gjuani na lojë, na loja juaj. Po kush gjuajti këto s'ndoli giftin? Po bylysh. Por ku gjyti është me të kë, o çuna? Janë falso. Jo, jo, s'janë falso. Tash Po po të s'jam, po kush kush gjyti, Janë labi. pikët falso, o Nazar. Jo, foli bi lojë, për vlla. këtë plak. Po na rajme Jo, pikë falso. jo, se s'janë falso fare, ka gjyt labi, o shok. Ore janë falso, o shok. Ka gjyt labi vëlla se ka ta se ka adresë private. Ore falso thon gjithë e vlla. Që ke shikoj Ka tjetri. falso po thotë ka gjyt ai o shok me rob shtëpie. Ja ka gjujt Semi thon gjithë. Ka gjujt Semi me adresë tjetër. Jo, jo, i ka gjyt labi. Ah, Jo, për ka kujnë- gjujt për Semi, kujnë thon kujnë gjitha. ato mas- Shkruani as- Semi çuna. Shkruani Rob të Semi shtëpisë çka gjyt të labi, vetë bahal. Ej, qëre mos beso se ka një dëshë qune. Jo, jo, shkruani Semi të gjithë çuna që t'ja çojmë me screenshot. Shkruani Semi t'ja tregojmë. Ja S'ka gjujt. nevojë se kam këtu, Jo, kush ka le ta gjyt. çojnë ty, le ta çojnë ty, s'ki shotë këshyre vet. I Po kam këtu thot kush ka ata, gjyt, ja s'ka ka gjujt nevojë. Semi Po thon. foli herë dyshe do profesor, foli. Për dy, o çuna. Çuna, ecim me dy çuna. Double, guys, double, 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 double. Çuna goca, çuna goca, çuna goca, çuna goca, Po, çuna goca, ti të çuna mërë goca, çuna njëri goca, be, çuna goca. njëri tërmet, ore, mo na detyroni ta bëjmë Lisi, tërmet. a se për shaka je, për shaka. Go, ditë njëri për dy, o çuna. Ë, asnjëri? Na trullosën profesor. Jemi shumë dobët profesor, për zot. Ore, mos fol. Po s'kemi as adrenalinë me fol lojë se bu se çfarë shife, 30 kë me 1700 pikë. Ore, mos fol se thoj pastaj apo jo, po pse, o vlla, do na Po lesh. profesor, ke Do na lesh, 1700 po, pikë. po, po. Ore, për zotin që vetë sa dusi sa asnjë pikë s'quhet. Po më gjuj muti profesor, po po më gjujt mu quhet? a? Jo. Po të gjuj juve. Me ja gjyt ne quhet apo? Dis Nga të ke pa, kundërshtar. Triton. R, NCM. Po ti Ja, profesor. ke kundërshtar. Emër kështu. Boja adres me emër Ali kështu. Mufria. Ta. Zaj për gallatën, e zaj për gallatën, i bej këta kështu e kot për qifyre. A profesor, me apo si dorë ti hedh thotë. Në festim. Je nga je nga live im, si dhe profesori valla. O çuna, që të komentoni te live im, duhet të klikoni emrin tim, watch live. Duhet të kemi profesorin. Ta shikojmë a funksionon. Je, durt, durt, durt sipër. O Albo. Kush do ta godasi në fund, o çuna? Gjithsesi, unë nuk e di, po loja interesante është fund. Do ketë surpriza. Do ketë surpriza. Do ketë surpriza në fund. E, sa i keq është. A si lloj surpriza profesor? Ha? A si lloj surpriza? Pore, zjarr, o çuna. Sa të fortë që janë. O labi. Po, sa të fortë që janë, vërë shpia, sho. O bëlysh. Nisi, e të sonë. Ore, zjarr, ore, o çuna. You never, 05-a. Ku ku erdh kanita, erdh kanita. Ore, jepi drejtim, o shok. Kanita in the building. Ore, në fund fare të më kaloni çik ato pikët e Luanit. Me fjalë të tjera, do të kemi pikë në fund. Ja, A do? do? Një pikë do të vemi në fund, çuna goca. E me lol s'Nazari që të ka gjetë. Halli ma. Zjarr, çuna. Gje, gje. Po kot thojnë që ta bëj joti, s'ta bëj huj. Për qa? Ku ja dha telefonin me gjujt? Kushëririt. Jemi. Sa i keq është. Ti si thot, në 3 sek 5 sekondat e fundit shtypit. Guys, Si use the si, nuk po kërkohet të kushëririt. Çuna, kujdesin dorez, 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 çuna goca, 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 çuna goca. Ëë, ku vete, o shok. Dorez, o çuna. Se dorezët kanë humbë mjegull ata me të pre krahët. Ha? Të kanë humbë mjegull me të pre krahët. Të i bëjmë se do shtien falle nuk quhet me kështu me mjegull vëlla. O E mjegull labi, nuk o quhet. karder. E kishim pa mjegull, pa dorez, pa qell. Hajde, hajde profesor. Hajde Se profesor. gjujtën dorez të ti. O bëlysh. Po se e prishët ju lojën. Po ti gjujtë dorez. Një finalja. E ti gjujtë dorez. Ore, një me një finalja shok. Qysh një me një finale? Unë s'më quajtët një lojë, unë s'u quaj lojën tjetër. E sa integrant është një madhe. e. Tani finalja. A e pranon që jemi dobët këtu për lere finale? Po qa jemi dobët, hape babale, çoj zhive na këtu e deri na kureri. Hape shikoj. E çoj na këtu e deri na kureri, o vlla. Lëri intriga thotë kujt ja bëjmë. Ne kujt i bëjmë intriga për vete. Fiks. Ne bëjmë për ta Ore, për vlla, intriga. Hape lojën, po se çova na Reykjaviku na kureri zhiven. Hape. Jo, jo, me gjujt vete se di unë ore. O profe, 1300 persona me t'i gjujt këtë dy lule kisha bë 2600 pikë o vlla. Po s'kan këta të janë fukarenjë. Ka janë fukarenjë, tani ti je bilioner, Kam dil frikë, këtu- jo, kam frikë mos janë mos janë gjysa të banditit që po vinë marrë informata. Ah, ata se di atë pjesë pastaj. Ata për atë nuk për atë nuk flas dot për atë pjesë. Hape thot le të gjuj. Ore Noldi. Ata Po, çfarë i shko bëj? valla se s'ti gjun luanat kjo po ik. Qa qa ti bëj, qa ti bëj çuni tezës në ndërë. Nuk i gjun Luana profesori, se Luana s'e gjun profesori. Qa ti bëj unë çuni tezës. Po fito vlla, se s'ke fituar e një me një barazim. Po ore, profesor, po rrje, po ti do të mos ta nxile kështu tash. Lozi në dy Nice, parë. first gift is triple. Ha? Po se ja vlen atë gjë mua. First triple, first triple. Gifti parë për tre o çuna. Trondite njëri, trondite o turuar të perëndis. Kaq frikë keni. Ka thënë njëri ka bërë shkollën Gjirokastër. Top, top, o vera. Romeo. 17-a, Go, lemnata vajta, më në go, të kokë se. Kjo mas i Kaq keq. frikë keni re o çuna. Tuna, gifti parë tre, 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 gifti parë tre. Nëne, motër, labi për kokë të plakës o vëdha. Ore Nazar, po ti si fole një herë lojë O se shok. pylysh, o labi. Kisha Sa më i fol lojës. Kisha ditë që babale ka që fort, unë ka herë kisha hi me lujt me babalen. Ka si fort baba. Jaran. Ti s'po bua si lëvizje me profesor. Ky do të më i fort se Ali. E rrit zotë çuna, o labi, trit zotë zemër, o pylysh. Ti po rrin gjumë. Historikisht i fort kam qenë profesor. Ore ke qenë. Sollu. Tash në qenë. Këtë e fundit kam ra, kam ra i çik të kohët e fundit, po hajt mo. Merja mos e falë. Ça t'i bëj, ça t'i, ça t'i bëj, ça t'i bëj Nazarit, unë që Nazari nuk ashtu fare. Po labi. Po ça të bëj shumë? Shumë të gjithë. Unë s'kam këtë telefonin tjetër, këtë telefoni im është i marun. s'po. Ore çuna, do futeni një çik në lojë apo jo, ore? Seriozisht e keni në... Reti, respekt. Eee, E gjutën herë treshëm. Po labi. Çuna duhen 80 pikë. 75 pikë, 75 pikë, 75 pikë njoni. Ju njeri i zemër, i zemër, i zemër, i zemër, i zemër, i zemër, i zemër dhe na iku lopës. Po lab. A do e marrë njëri një lojë, o çuna. Një lojë njëri. Je dobët profesor. E po lema më fol thashë. Je dobët. Shive. Ku ti e i dorez, po bële. Je shumë dobët o profesor, se ato pikë s'quhen, 136 pikë nuk quhen, s'ka shans. Që e gjute vetes Po prapë. nuk, po s'quhen ajo, o vlla. S'jam dobët, jam i fortë. Nuk quhen o vlla. O, sa e pisë. Je akoma 300 pikë. Po dison. Mos e shihni sa pikë ka, është akoma 300 pikë ai zotëria. Po, Ula, po. Aq jam 300 pikë jam. Është 300 pikë i ka gjujt vetes. U vëm. Po labi. Ça babale është ore? Po gjuje ti se vetes me këtë lojë, ti ti gjy Luana, pas me çfarë pas ka kështu Po më pse provokon, po babale? Po ti provokon, ose jemi Unë, unë jam korrekt. Unë nuk bëj që bën ai. Ora unë s'provokoj o vlla, çfarë është kjo lojë me gjujt vetes o burrë tani kot. Profesor, Guys. gjuj profesor se hongre. Atë atë janë pikë Do të falso snipe. profesor. Do të snipe. He is Ka pikë falso, incorrect. çuna, janë pikë falso. He is playing with Hajde us. po më merr lojën, hajde. Ka ko, ko marrë, po pritet. Hajde profe merr lojën, hajde, hajde profe, hajde. Hajde Profe, profe le merr tash lojën. telefonin, mos ja qerop, në herë gjujte. Profe, le tash telefonin, mos ja qerop, në herë Erdhi këtej të pa pikë dhe me rëp shtëpia shok. Shifi çka ka me Gjoçik tani se Gjoçik, për zotin mërziten njerëzit e profesor. Si çka ka me dhon Labi, thotë valla, pa na me budall budalleni ky. Pse? Po ai po gjun pikë valla, ti gjun vetes. Ore, vlla. Po s'kam shok tani për momentin e vlla. Po mirë çfarë të bëj unë po? Po tani u ç'të bëj? Ti Po po unë çfarë provokon. të bëj, po mirë ti. Po ti pse provokon, o vlla? Mos po të provokoj o vlla, ti je shoku. Ore, mos provokon, shok. Pse provokon? E pi Na s'po son. të provokojmë, po gjuj sa dush vetes, mas lojë eri gjuna dhe 5 luana te babalja. Rob të sa se ke humbur lojën. Të ta mur, me ta marr ta mur. Ti thuj çka dush. Ne duhet me shku 200.000 me e fitu këtë lojë. Kështu që mos i harxho pikë se dush me ja gjujt 5 luana. Ju duhen ju duhen 52k që ta fitoni lojën. Sa duhen? 52k. Ore, nuk i shikon pikët ja apo jo? Jo, jo, përveç 135, 36 mijë që keni, duhen 52 plus. O vlla, pse o me me pikë të falura po lozim ne? Jo 51 se një ka Olci. Ore na thoj që në fillim do lozim me 100.000 pikë të falura dhe hapim lojën, dakord jam. Po jo të ma thosh tani në fund. Gjo. Problemi qëndron që ato pikë që i ke aty janë falso. Po, Se më thoj tabelën më kjo? ose po flet keq o vlla. Po flet keq. o Hajde vlla. profesor. Kujdes fundin o çuna. Ua, sa të fort jemi. Ja, re Nazare, shikon sa të fort jemi, o vlla. Po Hajde, Byly Zolapi. profe, gjuja 5 luana. Jemi shokut tanë shumë poshtë. jemi jemi shumë të fortë, për këtë betojmë jemi shumë të fortë. Gjuja, gjuja. Jemi shumë të fortë. E shikon në Nazar. Hidhja babalës 5 luana. E fitum, ha? Po Del po fituam. të Po presim. gjuja i po thoj thoj humba lojën dil në live i futu prapë respekt dhe mirë poshtë. Po, po, del jashtë, gjuja dhe po të presim. Ti qesh o vlla. Thoj humba lojën se e humbe. E ka pa. Ja, tre, trego, trego burr, profe. Po e çuna, kush ka fituar? Shikoj. Pa le kush ka fitu, lej çunat, mos u po sikur tjetri që ful me çunat, po del, gjuja babalës 5 luana dhe hajde apet. Jo, jo, nuk i dy luanat, jo. Duhet të mbylli live-in. Jo, live-in se e mbyllun. Ah, Jo, po ky e ti ta ky mbyll gjun live-in. 10 luana, Mos dy luana, po- vëlla. E ka mbyll live-in unë Kënaqësia ime është të mbyllësh live-in. Aty kënaqem unë. doni të rradhën lojë tjetër. Hore. Zoi gjuti, luanë e lajvin se mbyll. Doni të rradhën lojë tjetër. Ore, s'kam telefon, s'kam telefon tjetër në profesor, se robt e shtëpisë kisha gjutë unë vetes. Edhe e shifshe ti, fitoi lojën më apo jo? Ë? E shifshe, fitoi lojën më apo jo? Po tani dëgjoj një sekondë, se bëjmë shaka, bëjmë qyfyre, po kam nuk ka ndonjë gjë të keqe ti gjuash edhe vetes një lojë kështu kot për Po po, po shaka. një lojë aty, jo një lojë, një lojë iku, e është loja e dytë kjo, edhe nuk është një gjë e keqe me vërtet, po problemi qëndron që njerëzit që gjuajnë këtë na mërziten atë ama, kjo është ideja, mërziten njerëzit. Po Edhe si një gjë atë e keqe. mërziten njerëz, çfarë do mërziten njerëzit o burr, sa Zotin mërziten e burr. Po e pas ka stilin e vet këtë profesor, 135.000 pikë gjuhe për e. Po aq. E kupton? Është Aq. bën. po. Pranohet paktën, që ta dinë njerëzit e mi këtu, pranohet që ke humbur lojën. Çfarë lojë kam humbur valla? Po E, kam humbur, djalë teze mos, o baba le, kam djalë teze, po jo kështu. e. Po vëlla, pranohet që ke Babale. humbur lojën o burr. Tash e mora vesh se s'pas ka respekt as për ty as për njerëzit e tu. Si gjumë. Ku ka respekt ai që respekti ka? Veta se mur. Ë, ama është baba le qetësove. Po thosh profesor kjo. Jo, Për mirë, vesh. tu kur i gjuh vetë vëlla, këtu është kjo është disrespekt. Ja ofendove publikun. Jo, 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 s'ka shans. Publi- Publiku, publiku kur po je- kur po je- publikun e ba- vetëm publikun e babales nuk e ofendoj edhe nuk Je, ka shans. ta kur po ofendoj je- një sekond. Kur po je me atë personin fjalë, po thu më bo me më gjujt se mi ja kthej. Hajde tash bënu burrë edhe çoja njerit 5 luana. Edhe një herë se Jo, se aty lu- luan Tash atë. kur po je me atë personin fjalë, po thu më bo me më gjujt se mi ja kthej sebit. Gjuja Normal. njerit 5 luana se hupe lojën o vlla. normal, po mi gjuajte do t'i gjuaj sepse nuk dua që njerëzit këtu të mendojnë që More ti gjuje babale se ti gjujën e po gjuje babale se Unë hupe nuk i lojën du për jo se babale. si du luan atë vëlla. A di çfarë du unë, a ky? Ky do që të thotë humba lojën e dalin nga loja. Ne të prapë. Qa thua re, o vlla. Luan atë i mbaj për vete. Le të zgjedh ose jashtë ose 5 luana. Jo re fitova. Mirë e ka. Valla, Se pesë luana profesor ose din nga Ja loja. pe pyesim partnerin ton. Edhe hajde prapë. Ti Ol, hakikata e fitoi e hupi. Jo, jo, për ta hupë, hupëm neve me njerëz. Me, me profën fitum ne me gjujtën, po me kështu njerëz të humëm vllai. Po, Po re po, Nazar, a më the fitonja dy loja tani. po fitonja dy lojë, po jo Nazar, ti kështu. veti, Nazar, Si gjë këtu po fitoi, të valla? drejtë se vete theti. Po ti shkruaj na i shokut, hajde Po re vllai. Nazar, a më the fitonja dy loja. Po ti shkruaj na i shokut, hajde mi fitoj. Ore, nuk merrem me Profesor, o profesor, po ti sa s'dije kur. Po ti ka kone këshuri aty, del aty, gjujte dhe mos them çdo gjë. Po, njerëz. Ti këshuri që të bëj unë, kupton? Ika, ika se nesër klej, po me marrë në telefon 8 orë. Ah, ciao, ciao, ciao. E du- Jesh mirë, Mu shu, Ciao, kalem. Ciao. Hajde, res.